Kupën e Botës këtë edicion dhe sa je i afërt me sportin, me veçanti futbollin? Unë jam veç një shikues i thjesht i futbollit, kom përcjell lojë, zakonisht lojë që kanë qenë prej orës 6, 8, 10, 11, kështu përafërsisht, lojë normal, veç Argentinën që kom pa vonë, nuk kom përcjell lojë që kanë qenë Se fan si Argentinës? Mas mesnatës, se zakonisht në punë mëngjes edhe aktivitetet. Po e kom përcjell kampionatin ka mirë mundësitë e mia, kështu që Tifozi Argentinës. Po, veç po vret, po më duket. Pse të pëlqen Ta kom pa Argentina? një video edhe kogja ishe një farë analisti kështu. Pa e, Me jo. një lugë të makiatos edhe. Pa e, po menoj se cili e opinionin e vetë edhe nashta mënyrën e gabuar në ndonjëherë, na profesionista si jem si po Ja, ajo ishte bërë persona të në kuadër respektuar, kështu po të menimet shakos, tona. po Po pse të më pëlqen pëlqeu Argentina? shumë. Unë Apo nga Messi? Zinxhir shkon kjo farë pune. Unë me Barcelonën prej, po menoj, prej 2010, prej fëmijë edhe tani për shkak të Messit edhe po menoj Edhe komplet lojtarët e Barcelonës në po komplet Messia në këtë. La Messia. Okej. Okej, Alban, për ty, si ka qenë ky edicion i Kupës Botës? Me të thonë drejtën, unë nuk është që kam.